çfarë të ka prekur kaq shumë? Shiko, në të vërtetë do t'i kthehem prezantimin që më bëhet në fillim. Unë jam njëri që kam botu një libër para pak kohësh me emrin Soft Power. Soft Power. Pa. Tani jemi në rrethana krejtësisht të tjera. Më pëlqejnë gjërat e buta të thanuna me logjik, të thanuna në kontekste pozitive. Edhe ajo është një vepër të cilën unë kam shkruar pikërisht në këtë filozofi. Jam revoltuar shumë për këtë, sepse e kam mjek me një lloj përkujdesje faktin që ne jemi njerëz të cilët nuk kemi jetuar në një sistem të drejtës për shumë vite, po them deri në 90-ën. Nështë nuk kemi jetuar në një sistem të plot të drejtës edhe mas në 90-ës, dhe nuk më themi se kishim një drejtësi të tjilë që të gëzonim për vendimet e drejta që aje drejtësi merte, por në duke si kur në është paracitur një drejtësi e cila në fakt nuk i kap do të asë parametrat e asaj që kishim një. E dyta është se në listën e njerëzve të cilët janë larguar nga sistemi i drejtësis me pretekste nga njëherë nga më absurdet, figurojnë 17 vjet nga tropoja. 17 vjet nga tropoja. Vetëm dy kanë shpëtuar drejt tani dhe nuk i diet Elizabeta do shpëtoj apo jo. E kuptoj, sigurisht se kjo do zendoset po, në vazhdim datën 12 tani, po, është një po. Pra, një seancë. Tjetër është që edhe po më thuaj që nga këto shifra ke arritur në konkluzionin ose në perceptimin që vettingu mund të ketë pasur edhe tendenca krajnore? Unë jetoj midis një bashkësie shumë të përzirë, jashtëzakonisht homogjene, shqiptare, kam jetu shumë koja shteti, pra jem mund të konsideroj vetë njëri që ditë jetoj në shumë kategori njerëzish, me ngjyre, pa ngjyre, të përshtate me kulturat ndryshme. Por nuk besoj që një grup ka një prirje të tillë, që i tëri si grup, krajinor, të ketë në të njëjtën cilësi, të jenë njerëz të korruptuar dhe ta duhen larguar nga sistemi i drejtësisë. Unë jam këtu nga Anglia para një muaji, sepse kam shkuar me një shërbim i cili i shërben asaj që është bash ajo është ashti bërthama e qenjes tonë, juja dhe imja, që është si e kanë parë anglosaksonët popullin shqiptar në shekuj. Dhe kam bërë një studim shumë të gjerë që e filloi nga shekulli 17, udhëtarët britanikë etj etj, dhe jam ndaluar tek një autor i cili quhet Michael Gunn, dhe që ka botuar një libër për cilin ka punuar 60 vjet, që nga viti 1962, ai njeri ka punuar çdo ditë për ta botuar librin, cili është ky libër. Është The Scottish Highlanders dhe malokët e Skocisë dhe ngjashmëritë e kanuneve veriore të Skocisë me kanunin e veriut të Shqipërisë. Ka përqasje. Dhe e kam librin shtëpi dhe kam vënë re që Michael Gunn ka realizuar në atë libër me na tregu që ka shumë zakone shumë më tegra të skocezëve se sa tonat ne malësorëve të Shqipërisë. Dhe veç asaj, do të desha që ta marrim bisedën në këtë shtrat. Është një japonez i cili ka bërë një studim të plot dhe ka krahasu kodin e lek dukagjinit me kodet e popullit japonez. Kanë gjashmëri në mënyrën se jeta fisnore, tradita, vendi që zënë gruaja në familje, dënime që jepen, rritja e pronës.